aktor të mëngjesit. Dhe çfarë do të bashkëbisedojmë sot? Po mirë, unë tra si që ju kam informuar, tra si që unë një informuar edhe dëgjuesit e Radio Kosovës në këtë mëngjes, kam ftuar kryetarin e komunës së Vushtrit, zoti Bajram Mlokun, për të biseduar për punën e tij që ka bërë gjatë këtij viti, për sukseset, por edhe për ndonjë mos realizim të ndonjë premtimi. Dhe për të gjitha këto do të bisedojmë me kryetarin. Zoti kryetar, siç dihet, komuna e Vushtrit është përballur me vite të tëra me mungesën e ujit të pijes. Por pas ndërtimit të fabrikës ujit këtë vit, gjendet pak sa shpërmirësuar. Përka siç dihet, në fshatin Balince është duke u ndërtuar fabrika e re ujit, e cila pritet së shpejti të shohet në përdorim, kurse ditë më parë në shkuat edhe një marrëveshje për shtrinjen e rrjetit të ujësisit edhe në përfshatat të tjera. Dhe kjo është një sukses i mirë që në në fund qytetarët e komunës së Vushtrisë do të kenë ujë të pijes. Po, është vërtet që në komunën tonë tashmë kemi një përmirësim të gjendjes së ujë. Po, realiteti është këtë përmirësim nuk e kemë nga lëshurja e fabrikës që është në ndërtim e sipër apo koma në Balencë për përpunim të ujit natyrisht, por e kem nga sistemi vjetër i rrjetit ujësielësit për kashes në fabrika për përpunimin e ujit në Shqipol, e cila i ka zëru kapacitetet e saj, dhe si më zdo nga shikim në pjesën e qytetit në magistrale, tash më ka ujë 24 orë në ditë, ndërsa në pjesën e setrë më ka dhe 22 orë më në 24 orë. Gjallë gjera kena në përpërnësim të ujtë, ndërsa fabrika ujtë pritët që njavë të përka 6 në mujt parë ditë e vitet të ashëm të qëhatë në funksion. Dhe kjo është gjendja saj përket ujtë, ndërsa në tjetër sistemi e rrjetit të ujqeltit nuk është i mirë, është shumë i vjetruar. Dhe ne këna bëni marveshe me qeverinë e Luksemburgut që do të investohen në përmëshimin e rrjetit ujqeltit një vlerë dikun në rrëth 740.000 euro, ku komunat do të participoj me 300.000 euro, ndërsa pjesën tjetër qeveria e Luksemburgut. Po gjithashtu edhe me qeverinë e Zvicrës pritë që ta ndërtojmë një sistem 3 të rrjetit ujësielësit në fshatrat e Brezit të Shavicës në vlerë mbi 1 milion euro, prandaj pritet më vërtet që vitet e ardhshme Vushtria ta zgjidhë në çështjen e ujit. Po, si të kryetore, cilët janë disa nga projektet kryesore që kemi realizuar kryesisht në kohën e fundit? Kisha dasht që ti baj me dije gjithë dëgjuhës të komunës Vushtrisë për të tjerët që janë të në dëgjuhës për vitin që shkoj ne këna pas planifikume 13.490.000 euro për kredit bugjetin të komunës dhe ato për paga me dike 7.380.000, mbalar është rëbim me 1.386.000, shpenzime komunale 248.000, subvencionë dhe transfer 266.000, investime kapitale 4.228.000 euro. Ndërsa, me të nësimin të vëndë që këtë bëgjet kërësisht e kënë realizua si mas planifikimet dhe mund që kumëtoj se për paga me të ndike në arëzhuëm 7.755.000 euro dhe rritani, dhe më thonë ma shumë sa shumë që planifikurit për shkak të rritje dhe të rogë. Për më dhe është rëbimi e në mërëdhjumë dhe rritani 1.106.000, shpenzimi komunale 179.000, subvencione dhe transferë 240.000, investimi kapitale 3.795.000. Ose totali shpenzimë është 13.077.000 euro në përqindje e shprejën, kjo është 97%. Mund t'jo them që planifikimi të hyrave të na këtë vitit 2014 ka qenë 1.652.000, ndërsa e në realizuar 1.228.000, ose shprejën në përqindje 75%. Ndërsa sa përket tatimit në pronë, ka qenë planifikum 380.000, e në realizuar 384.000.
edhe duket që në shikim parë është të kaluë realisht planifikimi, që është ashtu, në përqindjen 114.2%. Megjithatë, tatim pagues kanë shumë borxhe, kanë mbi 2 milionë euro borxhe, vite të parme, kështu që ka vend për më punu shumë. Unë kisha me shëzu rasën të bëj testë, gjithë qytetarës që kanë borxhe, i paguin borxhe tatimin tonë, sepse komata është shumë e lartë, dhe këto komata do t'i rrisin pas taj borxhe këti tatimin. Sekretar, si dhjetë komuna e Vushtresht është vend që mirët që banorët të saj nuk tepën mirën me bujtësi. Sa keni investuar këtë vite dhe sa planifikojnë vitin e ashëm që të bëni investime në këtë drejtën, pra në bujtësi? Po, është e vërtet, ne edhe me strategji zhvillimore ekonomike lokale që kemë të hartume, kemë ratume dhe vitin e kaluar, bujqësi këna dhonë e rëndësit veçantë, në këtë vetë këna pas planifikum. 159 mjërë për sektorën e bujqësi, e tyre i këna hargjuhet gjitha, o këna pas 50 mjërë tira si një fond për bashkëshansim me donatorët. Duhet ju them që i këna realizu më dërfet projekte transeshme, 383 familje e këti budgeti kanë përvesua. Ose pak ma konkretisht, në pëntarin për Mjedra kanë përfitua 32 familje, në përim kultur kanë përfitua 21 familje, në blektori 285 familje jenë furnizu me makina mirëse, në bletari kanë përfitua 30 familje, ndërsa gjithashtu 15 familje me nga jenë furnizu me nga 80 qumë shtore. Rëndej me të vërtet konsideroj që kena bo një punkt mirë, po më gjatë bashkëpunimi edhe marvesha që kemë kompaninë përkatësisht organizatën konsulente i ADK për dhënë në këshillave bujqëve, farmerëve të ndryshëm për punë që ata i bojnë në për tokat e tyre, në kulturat të ndryshëm ose në për ferme, më të vërtet kujtë që është shumë rëndësishme, sepse një praktike i për në këshila dhe në vend të punës. Zotë kryetor, keni premtuar se do të rrisni subvencionet për bujqësi këtë vetë? Po, gjithashtu, ashtu që është kena planifiku, që thashtë me strategji zhvillimore, për vitin e arshëm, është planifiku që mbi 100% rritin subvencionet për kaqështë, për këtë vetë i kena pas 159.000 euro të planifikume, për vitin arshëm jam 330.000 euro të planifikume. Zotë kryetor, pran objektit të ri të komunës, në të vërtet pran objektit të vjetër të komunës, pas filluar ndërtimi objektit të ri komunës. Mirë po, janë ndërprerë punimet, qëfar mund të në thonë në këtë drejtim, kur pritet të fillojnë punimet? Po, fatkesesht, është ashtu, si po thoni, është një investim i Komisionit Evropian atëherë, është Unioni Evropian, dhe ka dy vite që pjesa e vrasht dhe ndërtesë është kryen, ndërsa nuk kanë fillua akoma punimet në ndërmetimin e saj aty objektin. Kemë disa dhona që kompania që ka bon ndërtimin, ka uvë drejten me vazhdu ndërtimin, pritë që Unioni Evropian të shpallë të ndenë me zasë në fund këti viti, ose në ditët e para të vitet arshëm dhe presëm që vitën arshëm mërmetohet këtë objekt. Në komunën e Vushtresë të kryetore, shumë familje nuk e kanë të zgjerë problemin e banimit. Disa familjeve ju u apaguni qiran, kurse disa të tjera presin një zgjidhje. Në komunën e Vushtresë, përveç një objekti të ndërtuar nga qeveria Bisërane, nuk ka asnjë objekt social. Çfarë pritet të bëhet në këtë drejtim? Po, është vërtet, ne ju kena ndalë ndime sa kena pas kapacitetin komunën tonë. Familje që kanë nevoj, janë shkamnore, janë pastrejt. Paguim edhe këtë e përbitin ashen këna da njete për pagimin e qiras të këtë në familje me të vërtet me gjenjë dhe për pranë. Por komunat që ka pas mundësi e ka bo, ne këna nda të dhëtare për ndërtimin e objektet, banimit, për familjet shkamnore, për invalid luktes edhe familjet dëshmore.
Fatkes deri tash nuk kena gjetë donatorë, ndërsa komuna me buxhetin e vetë më të vërtetë të vështirë me ndërtu ato objekte banime që parashihet aty. Dhe e kem gjendin që kem më të vërtet nuk është e mirë, po pritëm në basë që në tarë më në bëhë dhe shka më te për më këtët. Dhe për vitje nëshëm, cilët do t'jenë sfidat e ju e zotë ju kretarë, në cilat do të përbaleni? Po ne do t'japëm pra pransi zhvillimit ekonomik të komunës, ashtu që thash me strategjin zhvillimore në kale që këna të para pomë. Dhe në këtë fush prap do t'japëm rasi bujqësisë. Më vjen mirë që kemë edhe mbështetjen e qeverisë që kemi pasur të kaluarit dhe kemi edhe tani dhe do të bëjmë atë që është e mundshme për krijimin e kushteve sa një ambienti sa më të mirë, kushteve sa më të mira të bizneseve të vogla aty në të mesme. Mënyrë që të krijohen sa më tepër vende lira të punës në komunën tonë. Ky është prioritet për neve, po do të vazhdojmë me infrastrukturën, do të japim rëndësi shumë cilësisë të mësimit në arsim, shëndësis popullatës komunën tonë, gjithsesi do t'japim rëndësi edhe rregullimit të objekteve të trashëgimisë kulturore në komunën dhe kulturës përgjithësisht, sikur që do t'japim rëndësi të sportit edhe aktiviteteve të ndryshme të rinisë. Zotë kryetar, pasi që jemi në fund të vetvitit, cili kishte më qenë porosia juaj për qytetarët e komunës së Vushtrisë? Çfarë kisha dashur gjithë qytetarët e komunës së Vushtrisë t'i uroj vitin e ri me shpresë që viti i ardhshëm të jetë edhe më i begatshëm sa ky vit. Unë t'ju them se jena mënuar sikur çdo vit tjetër që edhe këtë vit ta bëj më të mirë në të mëshme për qytetarët dhe mendoj që kemi ja kënë arritë qëllime dhe redikon, mund të them një fakt që gjatë tërë vitit e në realizua 151 projekte dhe jenë realizua zbashku me donacionet investimin, vështë investimi kapitale mbi 7 milion euro, vështë komunës jenë 4.513.000 euro dhe me dërtet me ndoj që jenë krye pun të interesit të gjithë qytetarët komunës tonë. Këtu kisha me veçu për shumë të gjithë e dinë qëfarë gjendje ka qenë rruga dëshmorët e kombe Skënderbeu dhe qëfarë gjendje është tash, pritet që kjo të sanohet edhe më tepër, pritet që pranimi teknik bëhet mujtë e parë të vitit të ardhshëm. Pra pastaj kena ndërtu edhe 19 km rrugë në kështrumë në asfalt e tjera tjera. Zoti kryetar, ne ju dëshirojmë punë të mbarë dhe suksese të reja. Faleminderit, përshëndetje për gjithë dhe për stafin e juaj atje.